Kaprulli i vogël. Njëherë, në një pyll të largët, jetonte një kaprull i vogël dhe i lumtur me nënën e tij. Të gjithë kafshët e vogla në pyll shumë e donin kaprullin e vogël dhe luanin me të. Një ditë, kaprulli i vogël me shokët e tij shkojnë në një lum për të pirë ujë. Atje njoftoi një drenush të vogël. Prej atij momenti ata u bën shokë të pandar. Së bashku kaluan një verë të lumtur dhe përplot me lojra. Por së shpejti kaloi vera nxehtë. Erdhi vjeshta e më pas edhe dimri. Njëri nga gjuetarët e gjuajti nënën e kaprullit të vogël. Atëherë ai i trembur filloi të vrapoi nëpër borë. Në atë çast u paraqit babai i kaprullit të vogël, sundues i mrekullueshëm i pyllit. Mos u tremb, prej sot e tutje unë do të kujdesem për ty. Do të mësoj për fshehtësitë e pyllit dhe si të kujdesesh për veten tënde. Kaluan disa muaj dhe përsëri erdhi pranvera. Kaprulli vogël tani ishte rritur dhe kokën e tij e zbukuronin dy brenje të mrekullueshëm. Një mëngjes, duke shëtitur në përpyll, takoi shoqen e tij të fëmirisë. Edhe ajo ishte rritur dhe ishte bërë një drenush e bukur. Vendosën të vazhdojnë jetën së bashku dhe kështu kalonin shumë bukur, derisa nuk erdhi vera. Një mëngjes ndodhi diçka e tmerrshme. Fluturoi një zog i trembur dhe lajmëroi se pylli ishte ndezur. Dhe me të vërtetë, një erë e çuditshme vinte nga larg, ndërsa tymi i zi ngrihej deri në qiell. Kafshët e vogla u friksuan shumë. Dreri vogël u mundua me gjithë forcën e tij që t'i shpëtoi shokët. Ai nuk friksuoi të kaloi nëpër zjarr që t'i shpëtoi kafshët e vogla të pyllit. "Vraponi!" u thërriste. "Duhet të ikim prej këtu, sepse pas pak të gjithë do të shëndrohemi në hi." Kështu dreri i ri barti shokët deri te lumi ku zjarri nuk mund t'i kapte. Atëherë të gjithë kafshët e pyllit vendosin që ai të jetë udhëheqësi i pyllit, sepse babai i tij tani më ishte plakur. Kaloi një vit dhe përsëri erdhi pranvera. Në pyllin e djegur u rrit bari i ri, ndërsa toka u mbulua me lule të lloj-llojshme. Drenusha lindi dy kaprull të mrekullueshëm. Udhëheqësi i pyllit i gëzuar krenohej me familjen e tij.